Miqtë mi, mirëdita dhe mirë se erdhët në transmetimin tonë të drejtë për drejtë, si çdo mesdi do jemi në shoqërinë e emisionit Me Zemër të Hapur, ku ditën e sotme do ndalojmë në një nga ngjarjet më të forta që ka ndodhur me datën 1 shkurt të këtij viti. Është pikërisht vrasja e Manjola Cukut nga ana e bashortit në sy të tre fëmijëve të mitur. Për herë të parë, nëna e Manjolës thye neshtjen. Për më shumë, ndiqni materialin e përgatitur nga kolegja Nila Ahmataj dhe rikthehemi me detaje rrënqëse jo vetëm të vrasjes së Manjola Cukut, por se si vijon jeta e tre fëmijëve të saj. Çfarë do të kërkohet ditën e sotme, drejt për së drejti nga studio e emisionit ton, na ndiqni vetëm pas pak në një intervistë ekskluzive të nënës së Manjolës së ndjerë. Për më shumë ndjekim materialin. Në studion e emisionit Me Zemër të Hapur janë trajtuar ngjarje të cilat kanë shokuar mbar opinionin publik. E tillë ishte edhe ngjarja makabre e ndodhur në një shkurt të vitit 2020 në Gjavzotaj të Durrësit, ku burri vrau me thik bashkëshorten Manjola Cuku. Vrasja ndodhi brenda në banesë aty ku ndodheshin edhe tre fëmijët e çiftit, në moshë fare të mitur. Lulzim Cuku masakroi me thik bashkëshorten dhe e mbylli atë me çelës në tualet. U largua nga banesa, ndërkohë që telefonoi kunatën e tij se e kishte vrarë Manjolën dhe se ajo duhet të njoftonte policinë. Fëmijët e tronditur zjohen nga gjumi dhe gjejnë nënën të masakruar në tualet. Vajza e madhe që ishte vetëm 10 vjeçë rrëmbeu telefonin e të ëmës dhe telefonoi gjyshin, duke i thënë se babai kishte thirrur me thik maman. Ngjarja mori përmasa tragjike që edhe pse sot kanë kaluar 7 muaj, ende trauma dhe tragjedia e vrasjes së Manjola Cukut është mes prindërve të saj dhe fëmijëve. Për herë të parë pas tragjedisë, nëna e Manjola Cukut thye neshtjen. Ajo do të rrëfej sot në studio detaje rëngjethse. Për më shumë ndiqni emisionin. Është një ngjarje shokuese, në fakt jo vetëm për mënyrën se si u masakrua nëna e tre fëmijëve, por edhe në sytë e tyre. Ka folur shumë pak me njërë mbas ngjarjes babai i së ndjerës, por nëna dhe motra nuk kam folur kur me detaje për atë çfarë ka ndodhur. Të pak naqur nga hetimet, nga atë çfarë ka ndodhur brenda atyre katër mureve, ato kanë mbritur ditën e sotme në këtë studio për të mësuar se çfarë po ndodh me fëmijët në këto 7 muaj. Çfarë do kërkojë familja e së ndjerës menjëherë pas mbylljes së hetimeve dhe që është hapur edhe një proces familjar tashmë për kujdestarinë e këtyre tre fëmijëve. Kush po lufton për kujdestarinë e tyre? Këto dhe shumë detaje të tjera do të zbulohen sepse mediat në momentin e parë që ka ndodhur e gjithë tragjedia kanë abuzuar sepse nuk është motivi i xhelozisë ajo që ka ndodhur brenda familjes Cuku, por janë probleme pronësie kur janë të përfshirë jo vetëm Lulzim Cuku, i cili masakroi të shoqen, por dhe familjar të tij. Këto të paktën kanë dëshmuar nëna dhe motra në redaksinë e emisionit Me Zemër të Hapur dhe do t'i prekim hap pas hapi jo vetëm procesin hetimor që lidhet ngushtë edhe me procesin familjar për kujdestarinë e fëmijëve. Këto dhe shumë detaje të tjera do t'i ndajmë me zonjën Dallëndyshe, të cilën e falenderoj. Përshëndetje, mirëseerdha. Shëndetje. Ju jap ushtrimet e mia të drejtë për drejta, ja u kam dhënë në momentin e parë, kam qenë shumë pranë familjes tuaj, duke rehabilituar me një psikologe menjëherë fëmijët. Jemi 7 muaj mbas ngjarjes, do të flasim sepse s'kemi folur në momentet e para, ju lam të qetësoheshim, filloi pandemia, por që ja hetimet nuk kanë shkuar ashtu si ju i keni parashikuar dhe po i mshohet pikërisht asaj që i mshoi media në momentin e parë. Media thot që është motivi xhelozia, por ndërkohë motivi është pronësia. Do të flasim pse është motivi pronësia, si është njoja e Manjolës me Lulzimin, pse arritën deri në këtë pikë, si është gjendja emocionale e fëmijëve, me sa duket është shumë traumatike. Ju i keni ndërprerë në fakt edhe seancat me psikologën që unë ju kam vënë në dispozicion, por gjithsesi e keni larg. Gjithsesi do flasim për shumë detaje të tjera që ju shqetëson, sepse ju shqetëson edhe kujdestaria e fëmijëve. Me mua në studio do të jetë avokati zoti Idajet Beqiri. Përshëndetje avokat, mirëseerdha. Mirëseerdha. Përshëndetje Paula Kamberaj, psikologja jon. Përshëndetje Paula, mirëseerdha. Atëherë zonja Dallëndyshe, do ndalojmë pak tek data 1 shkurt fillimisht. Ju si e mësuat ngjarjen? Ishte data 1 shkurt. Po. At nat më mori goca e vogël. Pa. Ishte ora 6 e darkës. Mori goca në telefonoj, nënë thot ka ardh a i budalli, ashtu e fkati. Për babaj. Për babaj në. Edhe kam telefon, edhe goca, edhe unë që kam fol me ta. Fola me ta, thash mos e mbyll telefoni, thash maje telefonin hapur. Po. Ai grindesh dhe me gocën, edhe e mbyll telefonin,
E marr pas pak e marr prap gocën. O Lola them ku është? Thot mami, iku thot. Iku. Edhe e fleta mendjen që iku. Se un prej në orën 6 deri në orën 9 isha durs. Un do shkosha, do e gjitë gjallë. Bëvaki gocën time. Edhe kaq, ishte nuk patara gjumat natë. Pra, lulzimi kishte mbritur në familje pa lajmëruar aska. Jo, aska. Ju vut në dieni nga ndjera. Jo, nga goca. Nga mbesa juaj. Nga po, nga mbesa. Nga mbesa e vogël, po mbesa vogël është shumë e vogël për t'i thënë babait një term të tillë. 10 vjeç. Kjo ky, nga që më tha mbesa, ka tentuar ta therë edhe para 2 javësh. Mori goca. Jo, në radhë të parë shkoni kunati. Dashamiri, ta cilësoj. Po. Shkon Dashamiri, e njofton goca, i thot, shko ke mami, ke babi, thot, dhe me merë ushqime, se s'kishte ushqime për fëmit. Po. Dashamiri nuk vjen t'i mare. Ato, ushqimet, kur shkon durs, i thot, pse si murë ërdash, thot, i kështë pason i shoqi që mos i qo as ushqime, as një gjo, nga Greqia ki. Ushqimet nuk vjen t'i mare, Dashamiri, po merë telefon gjesë, burin tim, Kadri, unë i thotë Kadri, thotë, bon i hazë, thotë, se dhe viti marë. Një fjalë, a ishte, sëjtë u nisë nga Dibra, ertë në Durës. Tështë nga Durës, i dhe vite prapë, se i ka pak fmit, pa buk, pa ushqim, pa si gjo. Tështë thotë, bon i, jo thotë, ki Kadri, u thotë, burin, thotë, unë sëjtë jam pun, thotë, dhe viti ma nesër, dhe viti disjelu nesër. Nesërit, na, makinë, ushqimet të ndurës, shkum aty, ki, mirë që ushqimet nuk të erë ti marë për atë fmi, shkon merë internetin, e heq ky, si s'ka të drejt kë kunata, kunati, si hynë shpirë kunatës, merë internetit edhe letrat e shpisë. Pse i mori ky? Ç'kishte? Po e ndira pse e lejoj? Po, ka pas frikë ndoshta, ka qenë me gjithë kunatën. I thash, e meshin telefon na, o Lola, ku e kje interneti se kishte dy telefone? Internet, po, goca ime asë një herë nuk mushte telefon. Asë një herë, asë gocë kursimtare. Me fjalë, ndoshta dhe lek s'ka pas. Po kishte parokërinë, ma ato dhona që nxiste nga parokëria, që 12 vjet e ka majtë vetë gocën time unë. E di shumë mirë familje e të ndjerës gocës time. Si mbriti lajmi tek ju? Edhe kështu na thot, erdh goca. Mure merë goca unë, sa isha burim ishte të fletë, ishte ora 12 pa 5, ka marë goca. Unë futëm dhomë, e kam djerë me veshtë mi dhe kur hyna dhomë gjumi, o gjysh, nuk sot se ka ferë me fikë. Thot, o gjysh, thot, nuk e di ku o mami, thot, nuk e di ku e ka që babi. A, njëra unë, thash, më pas ka marrë gotë. E ka vranë, thash, e ka thejë pële, patën t'i gjeku fomen. A ty, kemi një kushërinë tona, e me në telefon, thot, o Samif, thot, shko ke Lule, ka as 3 minuta, shpije e kushëririt, nga, o Samif, thot, kështu, thot, me ka marrë gotë në telefon, thot, shko, thot, me vrapë, thot, diri ke shpija, e gocës thot se nuk e di se qa o ba. Edhe, shko ki, unë isim na, mërëm në qënë e kunatës, deri në Burrel. Burrel, si tijet ki, i tregon. Atër e la makinë në këj burim, edhe e mërë nipi, se doli mas shpinës time, se më fali për... Ata, edhe, nuk me tre, unë e disha, unë nga Dibra, deri këtu, faqe nuk kam pas. Se më shkoj me një që, shkoshim e takoshim të ishu. Që t'i them atë, që t'i them dhëndër, po t'i them kriminel. Që t'ku më problemi? Jo, s'ka ma si gjo, mere që t'so një lullën, thoshte. Kur këtët e t'katër, e merë kunati nga Greqia, që merë i me letat e shpiski, e merë ki kunati tjetë e burin tim. Ka dri thot, ku i e? Ke puna, thot. A ke në gjuhë, thot, gjonë, thot, ka shëvë zota? Jo, thot ki. Thot, ma njullë, thot, shtu, ka dashnor. Po mirër e the, thot ki. Unë Manjolës nuk kanë dhënë burë ty. Manjolës i kanë dhënë burë lëzimin. Qemë këtë mua bete që më thoti mu? Edhe shkumë në atje, këto të të katër, me gjithë kunatën, këto aty presion goca, papam. Edhe hikën këto një natë, një ditë, tha, e nontha, goca, e muri, tha, babi, dhe dështë athere me thikë, tha, po e thotë goca aty bile. Sa ko për para një shkurtit? Sa ko për para? Para tërmetit ka qenë kjo punë. Para, me fjalë, 3 nëndorët, kur ka ratë tërmeti. 26 nëndorët, tetorë nëndorët, 2019? Nëndorë ka qenë. Edhe debatojnë këto, kjo goca nga i natë e thynë telefonin. Ke prasysh, e thy. E meshin këtë ishë dhëndrin. Ku e Lola, këtua. Ku e ka telefonin, nuk gjigjam.
Pra, grindjet kishin muaj që kishin ndodhur. Ka tentuar lulëzimi edhe herë tjetër. Ma para, para dy javësh me fjalë për ta therë. Nga që goca nuk e la. Dhe goca thot, si ka mundësi, tashti unë bëj, që në rënd 6-7 flenë ato fëmijë gjumë. Kur ato nuk flenë, thash me nonë, si se nonë, thash nuk e... Natën e një shkurtit, fëmijët janë vënë në gjumë... Herët. Në orën 6. Në orën 6. Deklaron besa e madhe që sot është 12 vjeç. Po, 12 vjeç. Thash, si me nonë, thash fletë gjumë, nuk e di, thaj nonë, thash si në zumi gjumi atë natë. Ne tha, asë një natë nuk në ka zonë gjumi, thash natë atë në zuri gjumi. Kur flinin zakonisht fëmijët? Në orën 1 natës. Në orën 1 natës. Në orën 1, edhe këun. Atë natë, fjetën në orën 6 mbasdite. Atë natë, fjetën në orën 6. Dhe fëmijët nuk dinë se çfarë ka ndodhur midis prindërve? Jo. Nuk din, asi gjë. Megjithatë, janë fëmijët që kanë gjetur trupin e Manjolës në tualetin e shtëpisë, apo jo? Po ç'po, ç'a bërë thash ti imam? Tha unë grita, tha. Dola tha ke balkoni, bërti tha. Tha atë i ka gjuhë djali i vogël se nga që gata shtëpia ai, po kanë shumë gjë të lehtë gocat. Edhe sot kur që janë djali, ato i ke. Pra, e ndjera vajza juaj ka lënë 3 fëmijë. 3 fëmijë. Dy vajza, 12 edhe 6 vjeç, edhe djalin një vit vetëm 3 muaj ishte. 3 muaj ishte në ato momente. Pa. Ka kërkuar gjithë djali, ka kërkuar të pi djali, sepse fëmijët nuk do ta kishin parë skenën me sy. Çfarë deklaron vajza e madhe? Ku e ka gjetur? Kërkova tha, dola për jashtë ta pash gjurmat e gjakut. Tha imam tha, nga dera e banjës tha nota, ishin gjurmat e gjakut ta poshtë. Po mirë, që aje deklaron, si shkoj kjo e kapa për krau, si nuk bërtiti kjo gocë për e kapi aje për krau, aja nuk ishte berë? Si nuk bërtit e kapa, thot nga dhoma, nga guzhina, thot e futan tualet. Kështu ka deklaruar lulëzimin basë njarjes? Po, basë njarjes. Psa jo ishte e vdek me qkuje direkt, e mbojnë të aferte ki? Jo, vërsh se ka qeni kunati, në prezent. Mirë, kjo e mërë, e në thot gotë sashtë. Si jeni të sigur që kunati ka qenë atë? Ka qenë kunati atë natë aty, pse kunatan ky lulëzimi nuk merë në telefon? E diti që kunata është në spital Tiranë? Si të shkota jo? Kunata, pse s'me mori mund telefon? Pra, policinë e ka lajmruar kunata nga spitali në Tiranë. Pa. Kunata ka qënë në... Në spital, e ka marrë lulëzimi. Në spital e shtruar. Pa. Ajo pretendon se më ka marrë lulëzimi dhe më ka thënë njoftohu policinë. Pa. Pse duhet të merë të thoni ju nga spitali në Tiranë? Pse s'me e të dashine, vlanë? Vaj ka qënë aty? Pse s'me e të ajë atë? Pra, ju thoni që pjesmarës në masakrimi... E kanë qënë, diri ke dere bonjës e ka qënë me dashin. E kanë të sigurt. Po pse e keni të sigurt? Qëfar thonë fëmijët? Kemi qenë gjumë thonë atë natë. Ata thonë fëmijët thonë dashi dhe fatosi kur vishin aty, sa të mund grindeshin me mamin. Jo, përveç që ju pretendoni që kunati ka qenë aty dhe telefonuan kunatën e cila ishe shtruar në spital në shtë absurda. Po kishte vlanej? Mirë ki, ku la ki që u bo me gjak? Ku la ki lulëzimi? Ku shkoj t'ula? Nuk shkoj këtë gjak në policia e dërzohet. Fëmijët qatë deklarojnë, që kur janë ngritur, ku e kanë gjetur t'jomën? Ishte mbyllur, tha, me qilës. Po? Edhe tha, e thëritën, tha, imam, tha, i hapi, tha, sytë. Po si ishte mbyllur me qilës? Ku shë hapi dherë? Goca e kalon qilësin dherë, nga jashtë. Pra, është lënë masakruar brënda në banjë, është mbyllur nga jashtë dera e banjës. Edhe Çelsi ka qenë. Edhe Çelsi ka qenë në derë, fëmijët e kanë hapur dhe e kanë gjetur nënën e tyre. Mirë, mirë këta, kjo kunata. Pse të merrte dajen e vet? Ajo në telefon. Shko ke fëmijët e lulëzimit që i ka vrarë luli. Pse s'merrte burrin e vet ajo? Burri ka qenë aty? Si? Mos naj ajo. Pse të merrte mund telefon burrin tën ose gocën? O kadri, lulëzimi ka vdar Manjolën urgjencisht. Nisu lart, apo pritshin ato të marrësh çdo gjë, e ne? Të sjarojm pak fëmijët çfarë deklarojnë. E kanë gjetur nënën pa shenja jetë? I hap, i thot goca madhe syt. Po. Na shikoi thot, edhe i mbylli edhe nuk i çeli më. Un kam lexuar në fakt edhe disa detaje që janë në fashikullin dhe në dosjen e prokurorisë. Mundet që krimi të ketë ndodhur shumë orë për para. Ta shti goca... Dhe në qovë se do ishte dhënë, dima e parë të ndjerës, ajo mund t'ishte gjallë sot. Po mi, dhe ka ekspertiza. Ekspertizën edhe këto kanë dëshimë. Ekspertiza deklaron që humbja jetës nuk është dobitja me thikë, por është nga hemoragjia e tepërt. Po e di, nga hemoragjia e tepërt. Po mirë, ekspertiza, si e gjeti këtë? E gjeti të veshur, apo e gjeti të zhveshur? Ju si e gjetët, fëmijët çfarë thonë? Të zhveshur. Të zhveshur. Vetëm ka pas një trikë, thotë. Këtej poshtë, thotë, ka qenë të zhveshur.
e tërhoqim, thot goca e madhe, thot që ta shisim për jashtë, e kanë gjetë nder të banjës, e tërheqim, thot me jetën, kurse djali vogël të pijë. Ka qenë bo krit gjak. A ka më ma krim? A ka më ma krim që ka bojnë? Po këtu, ligji ajdo varë. Për menim tim, po s'ka me varje këtu në Shqipëri. Po kur ju mbritët si prindër, qëfar pat në shtim? Asi gjë. Fëmijët ku ishin? Ishin ke kushiriri. E ndjera ku ishte? E kështë marë policia? Kur shku të ju, gjithë shka ishte pastruar në... Dhe në 12 në kemi arthë në... As kushtë në familja juaj nuk ka shkuar? Goca. Kur ka shku goca aty... Tentoj, sepse me vajzën kam biseduar më gjithë. Goca, kur ka shku goca aty, që nga Tirana, me fjallë kam rritë policia... Policia ka qenë mrena, nga që goca ka qenë 7 zonë, i shoqi nuk e kalonë. O të nëtur goca të futët mrena, i ka dalë kje kunata, të ngushulloje. Aty ka qenë kunati, edhe djali kunatit, edhe kjo. Kur ka shku ki kushiriri, i ka dalë kunati për para dhe ka thonë ti që kërko këtu. Si ore ka thonë që kërko jonë këtu, unë jam, është goca ime. Që thota ja, ku ka qenë, këtë dyrë, ku ka qenë kunati atë natë? Edhe polici e kam thënë këto, e ka thënë edhe burim, du që të pytet Dashamiri dhe Fatosi, s'ku si qështë. Ti dyshon për dy nga kunetrit e manjonës o djerë. Për nëzitës kanë qenë të dy, për vrasje kanë qenë Dashamiri. Nëzitës që e kanë nëzitës. Nëzitës kanë qenë të dy, Dashamiri dhe Fatosi. I du balafaqim bashkë me mu, Dashamiri në Fatosi. Se këto ka qenë gjithë kërësot. Me gjithë, media në atë kohë foli për shkaqet gjelozijet të cilat i prekët edhe ju sot në fakt. Shpesherë të ndire në akuzonin që kishe një mardhënje. Po. Edhe e kishin zitur lulzimin dhe e kishin bushur mëndjen që kjo mardhënje egziston. Shkom të goca të qufë mitë në shkom, e rrute kunati për mrapa. Edhe thoshte, e kapëm rjetin. Të shti goca, ku shkën hecin kalamit, ato njëzit për rrugës, unë nalujnë telefonat. E rrute kunati, e kapim rjetin tani, e kapim dhe e gjeni. Ju kur jeni vërë në djeni që një vajzë dhe një nën me tre fëmijë si Manjola, ruaj nga ana e kunatit. Dhe përse duhet të ruaj? Pa tani pra, që një muj para, dy muj para se me e vra. Vetë Manjola, po pëse nuk morët masat duhet të di, se kjo shumë apsurde. Pa e morën masat na, e qumë për urdhër mbrojtje, e merën telefon, i thot hajde Lola se lef mitë pa shkollë. Trenet ka një gocat. Do shta ka thonë. Do pajtohemi. Ju vetë me vajzën tuaj, keni folur? Po. Qëpar të rëgonë të? Asi gjo. Oj, mamë, thështë, unë nuk kam. Ku? Ku është taj dashnore? Të ma gjenë, edhe ku njëtë të ma gjenë. Të rinë të ndryshimet. Si pas ma njënë, si pas të ndjërës. Që, si pas ma njënë të ndryshimet. Ka fol nërën një natë, ka fol deri nërën 11 natës, aji nga Greqia, si kur fol gjdo bashkëshorë. Telefonin e kalon të kariku, ke guzhina, kjo ka shku me fmit të flitë gjumë. Edhe, kjo ju karaj, ke prasisht bjerë zile telefoni fiket, se nuk nëgjohet. Në gjesi ka thonë ti ke pas dashnorin e të presme. Orë ka thonë nuk ka pas karikime, ku mlon karikime, unë këtë me gjumit, telefoni ka qenë. Kjo ka qenë shkaku i gjithë shkaje. Shkaku i gjithë shkaje. Po ku ne i tretë pse akuzonin vajzën tuaj? E din ata, i du në balafaqim të përbal meje. I do një balonatë të baltu. Kunati, i thoshtë lullzimit, ti, ke njëtë pol larkë familjes, Dashamiri. Tashtë i meri fmit, edhe shkon Greqi, do vion të ri të taru i shpinë tonë, për 10 vjetë. Atër, letë ndalojmë pak tu. Grindjet filluan dhe midis lullzimit edhe Manjolës, sepse e akuzonin pikërishë që kishte një mardhënje jashtë martesa. Ju thoni që Dashamiri i cili mund këtë marë pjesë atë natë në masakrimin e vajzës tuaj, është shkaktari gjithë shkaje. I thoshtë të vazhdimisht të vlajt që të merë të Manjolën dhe tjetonin të gjithë në Greqi, së bashku me fëmijët, dhe ata të merënin në ruajtje banesën e lullzimit edhe të Manjolës. Po pse duhet a merë taj në ruajtje? Manjolës i shofruar një kërkeset t'il që të largohi në Greqi me të shoqen? Manjola i thatë shoqit. Mirë, tha, shkojmë Greqi. Dhomën e gjumit edhe pare kërinë, unë do të mbythë. Jo, i thotë ki, dhomën gjumit dhe flinë dashi, pare kërinë dhe është rëpa qepsa ja, dhe venë dash aeroneta makinën. Qepse. Kushe kishë ndërtuar këtë ndërtesë? Lullzimi. Me gocën time. Para 5 vitë është ndërtunë. Deri
Para 5 vitesh, goca ime kanë qenë ka unë, e ka majtonë, me gjithë 3 fëmijë. Edhe... Lulzimi punonte dhe jetonte në Greqi, sillte të ardhurat dhe ata jo. Ndërtu... Po? Asnjë gjë. Po të ardhurat... Qëpa të ardhurat shumë ndërtu ajo banesë? Po për shpinë po, po për fëmijë që imbasha jo. Unë. Okay. Jo, jo, po, për atë po, për ndërtesën po. Mblidhë separat pra, po. Për të bërë banesën, ndërkoj që vajza jetonte me fëmijët tek ty, hante, pinte, konsumonte gjithë shka tek ty, nuk i përgjigjej bashkëshorti. Jo. E një 5.000 lekë që nuk e jepte. Dhe ai mblidhte të ardhurat për të bërë atë banesë. Atë banesë. Atë banesë kërkonte dashamirë, thoni ju. Dhe u shpik historia e të dashurit, vetëm se Manjola nuk pranoi të jetonte me Lulzimin Greqi. I kanë thonë, e shefër vlla, ka dashnor, kjo për ne s'vi për mrapa. Manjola nuk ka pranuar të shkonte të jetonte me Lulzimin Greqi. Pse? Jo, të do shkoj tha. Po për pikërisht për këtë pra. Do ta mbyll këta, para ferinë dhomën e gjumit se s'ka fletë vet në dhomën e gjumit. Edhe parukerin do ta mbyll. Edhe shkoj. Ai pra, fortë dyqanin parukerin dhe dhomën e saj të gjumit donte ta mbyllte, ndërkohë që ikunati nuk e pranonte një gjë të tillë. Jo, jo, bashkëshorti nuk e pranonte. Edhe Lulzimi nuk e pranonte. Pse nuk e pranonte? Jo, do flen dashi thoshte. Me Ronetën, me kunatin. Dhe duke e parë rezistencën e sëndirës, pastaj u shpik edhe historia thoni ju e të dashurit. Mirë, ju keni vajtur dhe nuk dini asgjë në skenën e krimit. Ja. Absolutisht, fëmijët thonë që kemi gjetur Çelsin nënën e mbyllur dhe nga mesi e poshtë Manjola ishte e zhveshur. Apo jo. Pa. Ka hapur syt kur kanë qenë fëmijët rreth orës 23 mund të themi e 30. 12 pa 5 kur ka 12 pa 5 ju kanë telefonuar ju. Apo jo. Pa. Dhe ju kanë lajmëruar, por jo që mund të ketë qenë ajo ora. Ja. Dhe orë të sakt krimi, vetë Lulzimi çfarë ka thonë, kur e ka bërë krimin? Kur e ka masakruar? Deklaron... Kush është shkaku? Pse ishte ngrindur? Deklaron aty. Nuk deklaron asgjë. Jo, ai thotë, më ka thonë do ta nxjerr jetën. Fjala i ka thonë goca ime, do ta nxjerr jetën. Po kjo goca ime vdekur. E ka deklaruar goca ime kur ka marrë urdhën mbrojtjes. Urdhën mbrojtjes është marrë në nëntor të 2019-s. Edhe një herë tjetër ka tentuar ta vrasë. Po. Dhe ato u ribashkuan për hatër të atyre fëmijëve. Po. Sa thoshte s'kam. Ju vetë si prindër jeni ulur ndonjëherë me Lulzimin po, të diskutoni? Jemi ul. Po. Jo, s'kam gjë thoshte. Pyte Lulun. S'kam asgjë gjë. Nuk i them gjë. Na thoshte ne. Ndërsa Manjola vetë tregonte që kishte grindje shumë të forta. Jo, në gotë nuk tregonte? Po pse nuk tregonte? Jo, kjo tregonte që i mami kështu kështu. Me fjalë, çfarë ju thoshte? Hiç, ke dashno, asgjë gjë tjetër. Akuzoi për të dashur. Okej. Okay. Mirë, ne do t'i rikthehemi përsëri skenën së krimit. Çfarë kanë parë fëmijët? Çfarë ka deklaruar ai vet? Dyshimet e tua të forta zonja Dallandyshe është që dashamiri kunati është aty, ju keni pikpyetje shumë të mëdha, madje kërkoni edhe ballafaqim. Këto do t'i bëjmë vetëm pas pak me një herë mbas hapësirës publicitare. Miqtë e mi, mbas hapësirës publicitare, jemi drejt për së drejti në studion e emisionit Me Zemër të Hapur. Detaje shumë të rëndësishme të masakrimit të Manjola Cukut, që u masakrua nga ana e bashortit, por që dyshime të forta është që atë natë të datës 1 shkurt të 2020-s, nuk ka qënë në familje vetëm Lulzim Cuku, por akuzat e nënës të Manjolës janë edhe për dashamir Cukun. Ajo hodhi dyshimet, ku ka qënë dashamiri atë natë, është një nga pistat kryesore që prokuroria duhet të zbardhi, përse fëmijët kanë rënë në gjumë në orën 18, një orar i pazakont për fëmijët, kur fëmijët ishin mësuar që flinin në orët e vona të natës, është çuar djali dhe ka kërkuar të pi se ka qënë vetëm 3 muajsh në atë kohë, që dy motrat e ti të zgjohen dhe të shkojnë në tualetin e banjës dhe të gjejnë të masakruar nënën e cila ka mundur vetëm të hapi sytë dhe të mos i thot asgjë fëmijëve. Nëna e këtyre tre fëmijëve ka qenë e zhveshur nga mesi e poshtë, ndërkohë ka qenë e mbytur në gjak, në qoftë se do ishte dhënë ndihma e parë sipas nënës së Manjolës, ndoshta Manjola mund të ishte në jetë ditën e sotme. Po për sa i përket zonja Dallandyshe Lulzimit. Lulzimi çfarë deklaron? Mbasi e ka masakruar, ku ka shkuar? As kam nisur, i kam hyp makinës, jam nisur drejt Borrelit. Të dorëzohet në burgun e Borrelit. Po pse në Borrel? Çfarë deklaron ai? Asnjë gjë, ka dash të fshi. Ka telefonuar policinë. Po. Sa të shkoj të mbërrele. Nuk ja gjetur Njolla Gjako ku është larë dhe ku është ndruar Lulzimi. Ja. Dyshime shumë të forta. Ku i ka rrobat Lulzimi që i ka ndruar?
Nuk janë gjetur rrobat e lulëzimit? Jo, ke vllajën durs. Aty. Sa afër jetonin vllëzrit e lulëzimit? Shumë afër. Ai rrin qafzot atë durs. Unë mos ai sa i bie. Qafzot me dursin aty. Nuk e di se ku e kanë shtëpinë, po aty afër në qendër e ka pasur, nga që më ka thonë goca, se shkote. Goca deri. Pra, ka qenë shumë afër me Po. Po gota ato fëmijët dashamirit aty rishin. Atëre, kunatën e Manjulës unë kam drejt për së drejti në lidhje telefonike. Përshëndetje zonj. Përshëndetje. Përshëndetje. Në radhë parë falenderoj që pranove ftesën e emisionit me zemër të hapur. Ditën e sotme po diskutojmë për ngjarjen e rënë të një shkurtit 2020-s, ku kunati juaj ka masakruar kunatën. Ndërkohë që zonja dalë ndryshe po fletë me detaje për vrasin e së bjes, ajo në mënyrë... Ngrej pak zonin e Ida. Lutë një sekundë, sa ta ngrej pak zonin se dëgjë shumë mirë. Atër zonin dëgjë... Ngrej pak zonin telefonin. Ma fol. Atër, nëna, zonja dalë ndryshe, nëna e Manjolës po fletë për atë natë të një shkurtit, për mënyrën se si fëmijët kanë gjetur të masakruar nënën e tyre, për grindjet e vazhdueshme të nënës me babain, por edhe ndërhyrjen e kunetërve të tjerë, të dashamirë dhe fatosit në marrëdhëniet e tyre familjare. Ti si afër me... Po. Më falë, zonjë. Po. Sa që për ndërhyrjen e familjarëve tjerë, lulëzimi, dashamiri dhe fatosi, nuk kanë qenë asë një mënirë se që ashtë tonë ata. Një, e dita, dashamiri me gjithë nuse ka qenë në Greqi, që me datën 4 maj 2019, kemi shku çdo moment një në 3 muaj me pashaport, kam edhe pashaportën, edhe në momentin e grindjes ne kemi qenë fshatë, një në 3 muaj vim shkem fshatë, ta që i zënjës dalëndishën vinë shumë keqë, për zënjën dalëndishën vinë sa shumë keqë, për babin e Manjolës, për mamin e Manjolës. Nuk e di se qarë mund them, kur që këtë futëm ke Manjola, kur që këtë futëm atje dhe haroj atë të merë, atë keqë që kam pa me si. Qëfar keni parë? Qëfar keni parë atë natë? Se qërë kam pa, vetëm daku kam pa, se Manjolën e ndjerë, nuk e kam pa, se kam shku nga spitali, kam shku atje ka ajo. Kush ju ka lajmëruar në telefon, zonjë, se ju keni qenë shtruar në spital, në Tirana, apo jo? Kam qenë shtruar në spital, me da, në që janë ka lajmëruar gjullëzimin, në momentin që të marim ka lajmëruar, se nuk e bim, se si... Të lutëm, pëse ju lajmëruar gjullëzimin ju dhe jo të lajmëruar të bashortin tënë, për shëmbullë? Ku ishte bashorti? Unë kam lemru se gjithë me kam qenë ma afer, unë se dhe bashorti ka qenë ma afer, se gjithë ma bashorti si dhe prit të një moment mirë. Zonja Roneta, të lutem, ma afer për qëfar ke qënë ti? Ti ke qënë e shtruar në spital në Tiran. Në gjarëja ka ndodhur në Gjafzotaj në Durës. Se gjithë me kam njërzit e mi, ma afer e s'kinë ma nga lamajt, nga kjo. Qëfar orët ka telefonuar? Ka qënë 10, pa një qërek, momentin e kam pa policia se në qërorin ka telefonu, së unë s'kam pa asa ora s'përgjëm, ka ratë fikë, kam ratë për tokë. Edhe më kam marë shëqe e dhomës nga Librashti, kam marë infemierët edhe doktoreshën e dhomës ka nardha ta, më kam bërë që të suse. Shu jam gritë, kam lëmru polici, i kam thënë këshu këshu, erdi policia Tiranës, atje ke unë. Po bashorti juaj ku ishte? Si? Bashorti juaj ku ishte? Me mu ishte. Ka qenë në spital me ju? Me mu, kam edhe fletën si e kam pas bashorti në gjithë një moment atje. Ka qenë dhe babim edhe qunim deri në orën 9 me mu, kanë net atje dhe kanë hikë. Po? Për të fletë gjumë, valia. Edhe në momentin me fjallë kam shko, unë kam gritashin tjo, kam ra për menç. Po? Edhe ka marë policinë telefon, policia e Tiranës ka nartë ke unë ke spitali, policia e Tiranës njëftoj policinë e Durësit, në një moment telefoni im ka që një hapë, lutëm ku të zemë, lutëm ku të luftëm, me eshim lullëzimin telefon, lullëzimin ma në qaj momentën e nuk është bëjë gjallë ma për ne, dheri në momentin ku nga ka njëftu policia se e gjithë lullëzimin. Pra, në momentin që lullëzimi ju ka telefonuar ju, e shtruar në spitalë në Tiranë, dashamiri, bashorti juaj ka qënë me ju? Me mu ka qënë. Atër, pse lullëzimi nuk telefonoj dashamirin? A
he, lulzimin e keni gjallë, jo mund shkani ke burgu ndurë, sa dhe të pysni lulzimin, një mu, për këtë gjë, se këtë gjë, ja kom kërku edhe unë si kunat lulzimin. Dyshimet e forta të zonjës Dallan Dyshe thonë që Dashamiri ka qenë ti ose të smore vëllezërit tuaj ti po morë mua për çfarë arsye? Mirë, prej sa kohë është kishte grindje Manjola dhe Lulzimi? Ju çfarë dini për grindjet e tyre? Me thonë të drejtën, unë me 26 tetor, vitit që kitë tetor, që vinë këtu më një fjalë bëhet, vitim, unë kam telefonu me Manjolën dhe kam thonë që për një telefonat, gjasme nga që se ka hapë Manjola njësë, mi shumë keqë, ku shketë putëm atje e këmër të harru, kam vazhdu grindjes. Për ma ande, unë nuk e di qift, për mu, si kanë qeni dalë ato, për mu nuk ka pa. A i dini ju që kunetrit, bashorti juaj dhe kunati tjetër, kontrolonin Manjolën teksa ajo dërgonte Eruanin, teksa ajo dërgonte fëmijët në shkollë. Jo, jo, gjëmos, sa që për kurnetri, për bashortin tim, bashorti im, thash në një, që në data 4 maj e vitit kalun, po? Unë kanë qenë zdo një moment me burin tim, pse dhe të ushti, se unë zdo një moment kam shku në Greqit një në tre mund me pashaport shkëj. Edhe rri, tre mund janë dhe, tre mund i këtë. Momentin, si, ka vazhdu, si një fjallë, si është bëkrimi Manjolës, unë nuk kam vajtë në Greqima, ka një të këshpia. Qëfar më përkuar sot për Manjolën ti? Për deri sa kam vjerën, që unë dhe përplasët dhe gjë. Mirë, mund të më thuash pak, si ke njërë ti Manjolën, qëfar nuse ishte ajo, qëfar kunate ishte ajo? Për mund, për Manjolën, së unë të sem last keq, për Manjolën, motër e kam pas, motër dhe shkret deri kur të dhe. A u diskutua ndo njëherë që ajo mund të kishte një mardhënje jashtë martese në familjen tuaj? Jo, kur nuk që ajo kishte të dashur? Edhe, të sem dhe një gjë, ka ardhma i Manjolës, me gjithë babin e Manjolës, ka qenë lulzimin pash me Manjolën të kënes, ne kemi qënë Greqi, po? Kemi qënë Greqi, se ta thotë dalëndishë se e ke ati, kemi qënë ne në Greqi, në momentin, ku kanë ardha ta këtu për të diskutu për lafin një fjallë për telefonatë, një për gjëna tjera, o nuk di gjëna tjera. Mirë, zonja Roneta, flasim pak, sepse zonja Dallëndyshe tha që ju dhe bashorti juaj i keni propozuar Lulzimit që Manjolën ta merte në Greqi dhe ju tjetonit në banesën e tyre. Sa e vërtet është kjo gjë? Kur, nuk është e vërtet. Kam bërë lafë dhe me Dallëndyshe për para gjikatës për shofi, momentin që kam pas kalamajt me 4 majt, timi e një zetës kemi bërë lafë dhe me Dallëndyshe para gjikatës. Për këtë, më ka thënë Dallëndyshe gjatë në sikur i ka thënë Manjola kështu, për kur nuk është e vërtet? Kur? Se kalamajt e mi ka njëtu në shpi me qira e sani e veliu në durë, e i shtregu i robave, edhe qilësin e lullzimit shpistime, ja kanë marë policia së ushtit lullzimit në zhepë, edhe sot më të vitë një prokurorën, për këtë gjë kur nuk është të përtet. Një përsaj përket dokumentave të shpis dhe internetin, pak ditë për para se të kryej edhe masakra e atë ditë që është kryer masakra? Pse ju dhe bashorti juaj keni shkuar për të atakuar Manjolën? Qëfar qëllimi keni pasur? Në lidhje me internetin dhe me dokumenta. Ati le qëllimi, a internetin e ka një shkurë e vetë, bëjë të alëndishe latë me dhamrin e vetë, jo me ne. Ti përgjigje mund? Po pa tjetër. Atërë, zonja Roneta, mund të flisni me dalëndyshen dhe diskutoni me njëra tjetërën, po. Prikë fëllun, a di që erë dhe me dashin, a kishe për ti marë groshet edhe ushqimet e Manjolës? Po, po, kishim ushqimet e kalamajve tonë, nuk merë të makina ma. Jo, jo, se nuk i morën, e ka marë të samiri, ka tri o babin e Manjolës në telefon, nërën gjasht, mëse nuk e di fix, si në gjasht e në pes, edhe ka desh dhvi dashin nga dhe urës i prapë për ti, për që ti marë ushqimet prapë. I thot Manjola nuk i ka marë se i ka thonë luli, mos i merë, i thot Manjola. Në gjëmu, internetin, edhe letrat e shpinë si ka marrë dashi, se më ka thonë goca ime mu, ajo është e vetë, këtë sërë është ti. I ka marrë dashi, letrat e shpinë, edhe internetin i ka marrë dashi. Nuk i ka marrë dashi, nuk fëllë kotë, dashi nuk i ka marrë. Nuk fëllë kotën, unë e di shumë mirë, i ka marrë dashi.
Trego goca. Nuk i kam marrë. Tregon goca e madhe. Nuk ja dashit. Dashit ta lën makinën e vet ke lulzimi e lindë. Si e pas ke ke manjala. I ka marrë. I ka thon lulzimi nga Greqia. Shko ke shtëpia, merrle internetin, hiq internetin, merrle ata të shtëpis. Nuk është vërtet, o e dishe. Për këtë lart nuk është vërtet. I kam thon lulës un. Pse lula ja dhe? Një minutë. Një minutë flasë unë, flasë unë, të dëgjoj, atë dëgjoj unë ty, gjëndë të manjala, pëse nuk shkoj manjala në polici për këtë punë? Ha pra, për këtë punë se nuk shkoj? Pra më dhe se, pëse nuk shkoj manjala në polici për ka qenë puna kështu? Të tregoj unë, të tregoj unë, pra pëse nuk shkoj? A të tregoj? Ha, full. Nuk shkoj, tha oj momin Greqi, tha, se letrat shpin e kam bo unë me letra, është firma e Lulzim Qukut, e Dashami Qukut, edhe nuk kanë që atë bëjnë dash, atë i... Jo, jo, e Dashami nuk figuron për fondi, Dashami ka shpin e vetë në peshkopi, ka prek në pala. Nuk e ka në peshkopi, në peshkopi ishte shpia e Lulzim Qukut, me letra. Dashamiri ka shpin për shtopi. E ka Lulzim Quku në dokumenta. E ke kësy tani? Ko ka Lulzim Quku në dokumenta? E ka me dokumenta shpin për shtopi me gjithë njonin kunat nuk e di. E ka Lulzim Quku. Që shpi e ka dalëndishe? Janë letrat. Që shpi e ka Lulzim në dokumenta? Që shpi e ka Zonja Roneta, ka qenë aty ke prezent me kanë. Zonja Roneta, mund të më thoni kush kanë qenë arsyet që Lulzimi masakroi Manjolën? Ti si kunate brëndshme, i di problemet e tyre? Unë një, unë si kunat, unë di vetëm telefonatën që shëmë ka sa unë kunata. Pa ju ka ndodhur në nëntor të 2019-ës. Pse u kujtua Lulzimi më pas? Telefonata ka qenë me 24. Më 24, 8 orë, 2000... E 19. E 19. Po, dhe e ndjera u masakrua me një shkurt. Këto po të themi. E ndjera është masakrua me një shkurt. Po. Në unë kamar nga shati, kamar të kështia... Atere, pse masakrui pra, Lulzimi, pse masakrui? Nuk unë ka të shkua së Lulzimi, atere, Roneta, më dëgjo pak. Kur është bërë në nëntor të 2019-ës që nuk i është përgjigjur, asaj telefonate, një telefonat vetme në ndodhë të gjithve që mund të posi përgjigjemi. Pse Lulzimi duhet ta masakronte me datën një shkurt? Kush ishte arsyeja? Arsia, për këtë punë, mund të pisë një Lulzimi, se Lulzimi është atje, jo. A të rritni, për mirë pra. Një ma pakë, dhe një gazetare. A jeni brënda në shpi, në Najmanjolës, e cila ka jetuar veç së bjes, po hedhë dyshimet e saj përse është masakruar atë ditë. Ju jeni familja dhe prau i Lulzimit. Ju qëfar keni dëgjuar? Se qarë thot babi Manjolës, se qarë thot të dishe e ti shumë mi se si kam shpun me Manjolën. Po pra, nuk po ju akuzon njëri, po Lulzimi ka folur me Dashamirin edhe në basi e ka bërë këtë krim. I ka thënë një arsye të vllajit. Nuk është e vërtet, kur. Atëherë ju deklaroni që me Lulzimin bas masakrimit Manjolës nuk flisni fare? Po si e? Si, nuk jasim ne, flip të është në... Po pra, ne këtë më themi, dhe Dashamiri minimumin të vlajt, bashorti juaj minimumi, do t'a ketë pyetur të vlajt pëse bërë? E ka pyetur, apo jo? Pikërrisht për këtë i ka thënë Dashamiri jazik që të vlajt, si i folin në këtë i bra, që nga bërë në këshu? Jo, ka qenë aty Dashamiri, ka qenë dibër. Po mirë, ju e dini... Po, të ka qenë aty e sjerën ka dibër para mije. Pra, ju distancojni pikërrisht nga ju që ka bërë kunati juaj. Se nuk e pash, Zonja Roneta, që ju të kërkoni të jepni ngushëllime publikisht, të kërkoni ndjesë në emër të familjes, edhe pse nuk i jeni pa faj, por në emër të familje të suku, edhe në emër të Dashamirit ju mund të kërkoni të falje publike. Pra të qëfar ka ndodhur, dhe ka bërë Lulzimi. Vinë shumë këtë, unë të dalë në vishën, kam bërë fjalë. Po pse duhet bërë një fjalë ju? Për dhe ishtë a jeni në kravën e viktimës, pëse duhet bërë një fjanë? Nuk kam për grimë, një fjallë, kam në thashë për këtë ponë. Okej, Zonja Roneta, atërë... Nuk kam për Zonja Ndalëndishë, për babin e Manjolë. Atërë, Zonja Roneta... Nuk kam për një më pak Zonja Gazetarë, unë një më jësë i kam për Ndalëndishë, mu për para gjikatës, unë, personalisht, kur do si të vinë, lezit e mi, të babin, që momenti si ka marrë dhe lëzishja ku famën e Manjolës ka arë nga Tirana për të vajtë. Nësa pas që të krinë ceremoninë motore. Mosë më shaj heqë se lotë krokodili janë ato. Shaj vetëm për bintene. Roneta, e di që shumë e vështire dhe për ty. Gjërë.
në sot do ndihja të ia lëkë këto bili se ne nuk e kemi shumë çesë, nuk na ka dalë vetëm manjola nga shtëpia, po ne na kanë dalë 55, 3 kalamajt manjola lulzimi. Ne të flasim, sa më të flasim, bëjmë banë në qita, por dhe gjëtë, për balët dalën dishja me lulzimi. Dalën dishja e ti shumë Kërkon vetëm ballavaqim zonja Dallëndyshe, kërkon ballavaqim me Dashamirin dhe me Fatosin. Jo, zonja gazetare, fala. Se ne kemi që në Greqi jo me bashortin tim ku ka Dallëndyshja, ka konsultuar me mamin e lulzimit. Me lulzimi, ka qenë manjola. Hiç ka marrë gocë, kam shkuar në shtëpi. Do të si rikthehemi më këtyre detajeve. Atëherë, ka qenë kadriu, ka qenë lulzimi, gjusa sa e kam vajtë dhe kikunati ma. Në momentin unë nuk kam qenë shpi, kam qenë gjithi të alëndishe. E të njërtë, e të njërtë në duham të apërsërisim. Roneta, mund të alëmërush Dashamiri dhe Fatosin? Mi kam qenë nga dhoma, nga shpia kurin, nga guzhina, mi kam zjerë jashtë, që më të gjenë tashë e fejmë të këtive. Roneta, Roneta, mund të më dëgjosh me vëmendje dashur se të kemi dëgjuar ditën e sotme, të lajmërosh Dashamirin dhe Fatosin, të komunikojnë me redaksinë e emisionit Me Zemër të Hapur, në News 24, me mua personalisht, me stafin tim, për të bërë një ballavaqim nëna dhe prindrit e Manjolës, me bashortin tuaj dhe me kunatin tuaj, me Dashamirin dhe me Fatosin. Dashamiri dhe Fatosi kur do të dallëndishja, vin gati, vin nuk e zemra hapur atje. Okej, të falenderoj. Edhe diçka tjetër me kujdestarinë e fëmijëve do doja të pyesja. Mehmeti, kunati juaj ka kërkuar kujdestarinë e këtyre tre fëmijëve. A mund të ma thoni pse mund të kërkohet kujdestaria e fëmijëve nga ana e Mehmetit? Shife, ta the mu, të për një shpa. Por asë një gjën, nga që është shkolla në qitet, rrinë qitet, por asë një gjë tjetër, mi ku t'jenë ma të lundu, mi të rritën të gullë të komës, të tjetë ata të një se qarkaj, në kryë qytet madhja, në Tiran. E mirë ka priju, e mirë të mjërëzit e vetë, identikë si ato e përjetoj edhe unë. Mirë që i ku Manjola, por ju doni t'i mërëni dhe fëmijë tani? Jo, nasë një moni. Po ju i keni kërkuar të dyja palët kujdestarit e fëmijëve? Apo jo? Një, zënja gazetare, vi shumë ke që kemi kërku, nga që nga ka thonë lullzimi, që të këshu, e në asë një gjë. Lullzimi me qëfar të drejtë e kërkon të kjo? Në kjo, ta se janë të kostat. Këtë maja si kota? Një sekundë, se kalamajt e lullzimi, ma shumë një rritë. Më falë, ti përgjishmë më pak saj, një sekundë, ti e keni, më baja ta, jo 3000. E di si e mbanë ato që ke, jo 3000 të rënet. Dhe shumë kesh, mbaj ato që ke ta mëm, ato që ke, mbaje, që e ke një jetime, pro të vishtë marrish 3000. Njëmu, ato ta mamë e kam bajtë, nuk e kemi mbajtë. E di pra si e kemi mbajtë. Mirë, Roneta. Këto dhe shumë detajet të tjera, unë do t'i flasë me tuftuarit e mi me specialistët. Ju më premtua që Dashamiri dhe Fatosi mund të përballë shumë shpejt me prindrit e Manjolës, unë të falenderoj, do kontaktojmë dhe do flasim për sëri edhe në bas transmitimin të këti emisioni. Atërë, e mbyllim këtu. Me këtë numër do flasim. Atërë, jo, me numërin tënë do flasim, por gjithsesi do flasim për detaje pak më vonë, një hapësirë shkurtë të publicitare dhe rikthehemi më njëherë. Mishte mi në basë apsirës publicitare, jemi drejtë për së drejti në studiu në emisionit Me Zemër të Hapur, patëm një ballavaqim midis nënës Manjolës edhe kunatës saj, familja Cuku edhe familja e Manjolës, për herë të parë ballavaqohen në studiu në emisionit Me Zemër të Hapur. Gjithmonë, teksa diskutojmë tematikat të ndryshme për gjatë gjithë këtyre viteve të transmitimit tonë të drejtë për drejtë në emisionit Me Zemër të Hapur, duken që marrëdhëniet familjare janë shumë të ndërlikuara dhe shpeshherë edhe të paragjykuar nga audienca. Por në qofë se marrëdhëniet familjare diskutohen tashmë në publik, ato mund të marrë një zgjidhje, mund të parandalohen edhe mos të kemi më viktima, si që ka qënë edhe viktima e një shkurti të 2020-ës, Manjola Cuku, nëna e së cilës është me mua në këtë studio, dhe tashmë, jo vetëm që nuk po zbardhen detajet, jo vetëm që nuk parandalua kemi një të masakruar, por kemi edhe luftën për kujdestarin e këtyre tre fëmijëve. Fletë fillimisht avokati zoti Idejet Beqiri. Avokat, gjithmonë të paragjykuar
shkuar, teksa problemet familjare kanë dalë në publik, diskutohen, audienca shpeshherë nuk është dakord me media, por edhe media shumë e fuqishme tashmë për ta bërë një emision të tillë dhe për t'i ballafaquar palët, i kemi edukuar publikun dhe audiencën që nuk duhet të mbeten brenda katër mureve grindjet e familjes, por duke dalë në publik ato sheshohen, ndërkohë edhe parandalohen si masakrimi i Manjolës që nëse do ishte diskutuar më parë, jam e bindur që do gjendeshin ekuilibrat në familjen Cuku. A e mendoni dhe ju diçka të tillë, avokat? Edhis, kjo është një vrasje e paralajmëruar. Është një vrasje që e dinte që do vritej Manjola, e dinte edhe vetë Manjola, e dinin edhe bashorti Manjolës e dinte se ishe kishe kohaj që përgatitesh për këtë gjë edhe i kishe shfaqur ato dukurit e tia, e dinin edhe vlezrit e lulëzimit e madje edhe kunata që foli dhe për mendimin tim, do më thënë nuk duhet rënduar kjo kunata, madje bëj një parantez këtu edhe të asaj që pse muar në atë telefon. Problemi është që do të hetoj, do më thënë qeshi që do hetohet nga prokuroria edhe do dali me konkluzionet për katëse, prokuroria dhe gjukata. Sepse zonja më thonë që dashamiri ka qenë aty, zonja thonë që ka qenë me mua. Problemi është që... Problemi është që... Problemi është që... Që ka marrë pikë në masakrimin e Manjolës, apo ka qenë në bashkëpunim me të vllajit? Kjo është pyetja që ngren dallan mbaja. Ka qenë e operuar që deri te dashamiri aty. Pra, është një problem që po hetohet edhe nuk mund ta paragjykojmë, them edhe një herë, domethënë po gjykohet. Por në një situatë të tillë, zakonisht femrat merren se kur ke të bësh, domethënë një kriminal që vret, domethënë nënën e fëmijëve dhe ka një fëmijë aty 1 vjeç 6 muaj, po atëre ka qenë 3 muaj, kurse tani është 1 vit e 3 muaj. 1 vit e 3 muaj, do të thotë që akoma është, domethënë fëmijë në gji. Atëre në situata të tilla gra merren, domethënë o kunata, o motra, o domethënë gjallë merren se jeni në fëmijë. Merrte gocën time. Edhe tani ne flasim se si e mendoi kriminali në atë moment, jo si duhet ta mendonte si jesh më mirë. Kriminali nuk mendon si jesh më mirë, ai mendon situatën, domethënë që i krijohet aty. Kështu që domethënë nuk janë këto, këto janë vogëlira, por që do t'i jetoj prokuroria dhe do t'i nxjerrë, domethënë ato më mirë shkaqet pse e qyshe tek. Por unë thash që është një vrasje paralajmëruar. Dhe kur thash e paralajmëruar, thash për familjarët e paralajmëruar, madje edhe për juve, edhe për ty, edhe për bashortin tënd, është e paralajmëruar kjo vrasje. Dhe është e paralajmëruar dhe për mbi të gjitha për policinë e shtetit është e paralajmëruar dhe sipas vlerësimit tim, nga dita që Manjola ka marr urdhrin e mbrojtjes në janar, edhe deri ato ditë që ajo 19 janar edhe deri në datën 1 shkurt që e vran e ekzekutuan, për mendimin tim një përgjegjësi nga më të rënda ka edhe vetë policia e shtetit. Ka ai i plotfuqishmi atje, më thënë që e mbulon atë zonë, sepse kur ajo merë urdhrin e mbrojtjes, unë jam i bindur që të ka i urdhri me njerë shmi mbrojtjes, minimumit atje do të caktohesh që lullëzimi s'ka drejt që të rri aty unë atë shpi, s'kish drejt i afrohesh asaj në një distancë të caktuar, jo me të rrinë të bashkë me të aty në një shtëpi dhe ta merë të pastaj zvarë, ta fusë edhe në banja ku e ka futra, po t'i ngutë të thikat e tjera me radhë. Pra, në këtë aspekt është vrasje paralajmëruar. E dyta, që është e rëndësishme, shikojeni për çfarë vritesh sot. Do më thënë, të vret bashkëshorti, sepse të markan telefon, edhe ti nuk u përgjigjke në telefon në kohën e dur, ose nuk përgjigje asë brenda ditës, mund përgjigjesh edhe pas 2 ditëve, 3 ditëve, edhe kjo vërnes shkakton në atë që ti, do më thënë, e ke trastuar burrin, se ndryshe, ti do të ngrinje telefonin. Shiko qa koncepti, kjo është një koncept kriminal, një koncept që ndodhë vetëm në ambjente të pakulturuara, në ambjente të mërësisht patriarkale dhe të dhunshme, që ti e robi im dhe në çdo lloj momenti ti gruaja, po se mbajtë telefonit e veshi, që cerë unë atje, kudo që ti e shtia, më falë për shprej dhe mbajnë, po ti e shë dilë me vrapë në banja, se do të marë unë, zotë jotë, jonë, a i që të kam tyja në nësundim e tjera. Do më thënë, tregon edhe për karakterin e veta ti personi dhe edhe të familjes ti me qa edukate e shërritur a i brenda aty në atë familje dhe arrin pastaj kulmin e vetë që e shpërfytyron deri në atë shkallë
personin, domethënë njeriun, deri në atë shkallë sa ti marri tjetrit jetën. Dhe t'ja marri jetën në rrethana jashtëzakonisht rënda dhe rënduese. Se sido që të jetë çdo lloj krimineli, domethënë edhe ai më gjak ftohti, edhe më gjak nxehti, të paktën bën një lloj bilanci kur do të marrë jetën e dikujt. Do thotë po t'ja marr jetën, po dalë çale mbrapa, ças le mbrapa. Çar ka, ças ka, hasmëria, vllai, motra, gjakmarrja, fëmijët që po leun, kush do i rrisi, kush do i edukoj, këtë që e kam në gjik, kush do marri këtë e tjera me radhë. Domethënë prap sa do kriminel gjak ftohtë jesh, një lloj bilanci e bën edhe frenohesh pak. Fakti që nuk frenohesh në të gjitha këto, do thotë që egërësia e krimit është e pashembullt, egërësia e krimit dhe motivi i kryerjes të tij është i jashtëzakonshëm, do të thënë i paimagjinueshëm dhe ndaj dhe ligjvusi në raste të tilla me të drejtë ka renditur, do të thënë, nëse akte terroriste janë më të tmerrshme që e hedh bombën aty ajo vret sa të gjej përpara. Ky është i dyti, sepse ky për motive xhelozie, për motive, domethënë ignorance, për motive sunduse që un e marr e blej këtë grua dhe jam un që do ta sundoj këtë, edhe kjo do bëj vetëm çat i themunë të tjera, pra për motive të kësaj natyre. Por edhe po të jenë ato që thonë juve se motive janë dhe ato të dobta, pronësie, dhe do të ishte akoma më të mërshme. Do më thënë që mlidhen ata kunetrit edhe gjej një vla naiv, gjej një vla sylesh, gjej një vla të pa formuar edhe me mangësi trunore të shkallës të lartë, sa çdo gjë e beson dhe i thonë atia që ti më mirë mere gruan aty, se po se more aty, kjo po shkon me dashnorët. Edhe ti tani do ngelesh pa grua fare e pa fëmijë. Prandaj mere aty, edhe ta bëjnë këtë, thjesht dhe vetë për motiv që ti marrin shtëpinë, aty se duan të rrinë vetë këta në këtë shtëpi, duan ta shfrytëzojnë këta këtë dyqanin e rrobaqepsisë. Kjo është një motiv akoma më i ndyrë, po jo më i vogël se ai xhelozisë. Si i xhelozisë, si ky janë motive të dobta, motive që e bëjnë veprën të cilësuar veprën penale e vrasjen, aq më keq kur e bën në sy të fëmijëve. Dhe ajo faktikisht në sy të fëmijëve ka ndodhur, se ti mund të kesh vende ngjumë fëmijët, pavarësisht çfarë thonë e çfarë nuk thonë fëmijët, por ata kanë parë, masakrën e kanë parë, ti fakti që masakrën vajza e ka zbuluar, e tjera me radhë, pra është një krim makabër, një krim i tillë. Po të kishim dënimin me vdekje, askush nuk ja falte jetën aty, ne nuk e kemi dënimin me vdekje, po jam i bindur që në një situatë të tillë, as gjykimi i shkurtuar s'jepet kurrë në kurrës në gjykata, ai burgim e përjetshëm ka. Problemi është që çështja civile duan ndaloj kë kujdestari e fëmijëve. Edhe te kjo duhet të gjithë këta pjesëtarët e familjes së tij, por më shumë për të mësuar edhe të tjerët, të mos harrojnë një gjë. Sot për sot, mase situatat në këtë vend janë të ngarkuara me krim, të ngarkuara me pacipri, se ka një, nuk kanë cip, domethënë nuk skuqet, nuk zverdhet njëri sot, sepse po ndodhin aq shumë gjëra sa shoqëria jon, për fatin e keq, domethënë shoqëria jon, një pjesë e mirë e saj, është bërë pacip. Dhe në këtë situatë, domethënë kriminalët edhe e gjallojnë, edhe nuk u vjen as turp, s'kan as dere tjera. Por këta lloj kriminalësh, prindrit e tyre, vëllezrit dhe motrat e tyre, nipër dhe strëmbesa të tyre, kunetër e çfarë kanë këta, të mos harroj një gjë, që do qetësohet situata dhe nesër pas nesër askush nuk troket në derën e vrasësve të tillë për të marrë një vajzë apo për të dhënë një vajzë. Kurrë në kurrë, sepse kanë njollën më të tmerrshme të kriminalit, të gjakftot, të kriminalëve që të vrasin. Bile, unë nuk dua ta egzageroj, po unë do t'i thosh edhe asaj vajzës, tani që foli, se ajo, vajzës, qëroneta, bej kujdes, je në familje vrasësish, bej kujdes edhe ti vetë, nëse ke sinjalet sa i natyre urgent në 129, se mundet të përfundosh, atëre edhe 3 fëmijët nuk mund të mere në kujdes tari nga jo familje. Në një situatë të tilë, do më thënë, ne duhet të alarmohemi, dhe dyta, opinioni nuk duhet jetë me indiferente, nuk duhet qëndroj me si qëndroj në njërim sot. Unë u bëj thirrje të gjithë shqiptarëve, para të sa ditëve dhe e thash diku gjetë këtë gjë, por aty tek edhe jam i bindur që ata djem tani po më dëgjojnë mua,
ata diem të rinj, edhe do thotë, po tina i beren eve këtë gjese, se dina do kushua beri. Tek ku u vra Santos, ishin 12 të rinj, na 15 dhe 17 vjeç, par dje, edhe unë ndodha për një veprim që do jetë kryenja aty tek bankomati. Edhe në atë moment, aty këta 12 vjet, 15 deri në 17 vjeç, kishin 4 vajza. Në mënyra si po debatonin, dukshin që po e tërhiqnin njëri tjetrin dhe kishin një konflikt. Diçka aty mund të ndodhte. Mora me njëri që dhe i senendën. Edhe u thash, këtu të cepi të kjo banko është vrarë Santos, janë ja 12 rinj, janë të acaruar, mase ata edhe qeshin, e lozin, mase do vjen edhe një mbremje e tjera. Po mua nuk më duket situata e mirë. Dhe sa mbarova veprimin unë, tre makinat policisë aty herdhën. I muarën ata djemë, se qarë biseduan, se qarë biseduan, nuk e di. Por, unë e bëra detyrën si qytetar, se e pashi diçka unë gritoni. Por ti të shikosh që të marri urdhër mbrojtje, të shikosh që e re, të shikosh që ullirin, të shikosh që ullirin fëmijit, edhe ti mos të marrë si komshi e tjera, e ke jashtë dhe konisht gabim. Ta përsa i përket problemit që ata kanë bërë edhe kërkes në gjukat që të marrin fëmijit, kjo është alarmante për ta, edhe është i trupi rend për ta. Do më dhenë, e me vrave, e tani do marrë fëmijit. Nuk i merë do të fëmijit, edhe nuk ka gjukat të japi fëmijit atyre. Në që aspekt, zonë, gjonë njërë mua për mirë, dakord, se ti unë të gjova kur fëllit, dhe asë i fjallit së tashu kur fëllit juve. Problemi e shkjet, tani, fëmijit njerë në rrath par, interesi mi lartë i tyre nuk e shtë atje. Mund të mos jetë edhe të kjuve, se dhe ju mund të mos i kini kushtet e tjera, dhe fëmijit do t'i marri shteti, t'i rrisit dhe t'edukoj shteti, edhe ju t'kini mardhine shumë të mira me ta. Por mund t'i kesh mardhine shumë të mira ti, sepse je një gjyshe shumë e mirë, moshën e re je e tjera më radhë, dhe gjukata mund t'i leri dhe ty. Por atje nuk i le kur në kurë, sepse fëmijit, sa herë do më thënë që t'i jenë në atë familje, gjithmonë do t'i kujtojët krimineli që u vrau në në vetë. Dhe do t'i jenë, gjithë jetën do t'a kenë në shpirët atë plagë, që nuk u shërojët kur. Dhe t'kjo aqosh fëmive atje, do më thënë, t'i kjo familje që u vrau në në vetë, do të thotë që kjo gjukatë, juridikisht, jo e jo nuk do t'ishte normale, po edhe moralisht do t'ishte e mbaruar dhe e varosur. Po të gjitha të ajo është një familje kriminelësh dhe për të risa i tha, për natës bëjt kujdese dhe ti, në atë familje, i tregoj arsyet avokatit pëse të mjët nuk duhet marrë kujdestaria nga familje të cukun. Ndërkoj që unë duhet pyes psikologen, e cila edhe pse ka kaluar minutazhi i këti emisioni, ende nuk e ka dhënë mendimin e saj. Ndërkohë, Paula, dua mendimin në lidhje me kujdestarinë e fëmijëve, se me traumat do të flasim njëherë tjetër, të kërkojmë ndjesë, sepse koha më e madhe i kaloi avokatit, por ndoshta do të jemi bashkë edhe kur të ballafaqohen të dyja familjet. Atëherë, duke lënë më një anë traumat e tre fëmijëve, ndalojmë këtë kujdestarie, pse është më e shëndetshme tek gjyshrit? Evis, avokati e shpjegoj shumë mirë sepse ne jemi në këtë situatë të tillë sot dhe çaj çon që ne të jemi në këtë gjendje. Problemi që mua më shqetson më shumë është që në këtë familje ka qenë prezente dhuna gjatë gjithë kohës. Dhe fakti që fëmijët mund të përjetojnë trauma nga situata nga më të ndryshme, siç ishte tërmeti, për ata mund të jetë traumatike edhe fillimi i kopshtit dhe i shkollës. Por ama ti përjetosh trauma në ambientin e shtëpisë, në të cilën ti supozohet të kesh dashurinë maksimale dhe të ndihesh i sigurt, kjo është fatkeqësia që ndodh në vendin tonë. Fëmijët për momentin janë të traumatizuar dhe po kalojnë, kanë nga biseda me gjyshin kuptova që kanë të gjitha simptomat e mundshme dhe pasoja që trauma ka lënë tek ata. Për momentin ata ka nevoj shumë për mbështetje dhe për siguri. Ata ka nevoj të ndihen të sigurt, si fizikisht, si psikologikisht. Fëmijët përmendin vazhdimisht frikën se mos do vinë të marrin pala tjetër, do me thënë njerëzit nga ana e babait. Dhe kjo është një frikë që ata i shoqëron gjatë gjithë kohës, është e pa mundur të jetosh me këtë frikë. Është një situatë që duhet zgjidhur. Ata duhet të ndihen të sigurt, me gjyshin ata e kanë lidhjen që duhet, sepse për momentin aty u shkëputur lidhja me maman që është shumë e rëndësishme për vazhdimsinë e jetës, por fatmirësisht ata këtë lidhje po e krijojnë me gjyshen e tyre. Paula, ti zakonisht merresh me fëmijët dhe fëmijët sidomos me trauma të tilla. Një tjetër ekskluzivitet i emisionit Me Zemër të Hapur ka qenë edhe vrasja e Ballçit. Po. Ti me ata e fëmijë e marr, edhe gjyshrit nga ana e babait vrasës kriminalit kanë qenë pjesë e emisionit Me Zemër të Hapur. Dhe ata kërkonin ata fëmijë me cilët ti e marr drejt për së drejti. Shikon të përbashkëta midis atyre fëmijëve me cilët je marrë edhe fëmijëve të Manjolës sipas dëshmisë së gjyshes. Ka disa të ngjashme sepse trauma është pak a shumë e njëjtë. U është vrarë mamaja në sy dhe
normal shenjat janë të dukshme që janë lënë dhe ngjashmëria është shumë e madhe midis rasteve, por njëkohësisht janë mosha të ndryshme. Përgjigjja duhet të jetë individuale e personit që vret apo edhe familjare, sepse dëgjova për shumë vëmendje avokatin, ëh, që tha, ajo është një familje kriminelësh. Fakti që dikush vret. Dhe me këtë tha gjithçka, s'kisha çfarë pyetja më. Fakti që dikush vret ka një mesazh të transmetuar në ADN-n e tij, i cili ecën. Fëmijët që kanë lënë pas Manjola janë në të tre moshave të ndryshme. Sepse mund të dalin xhaxhallarë dhe thonë ne nuk kemi parë për atë çfarë bëri Lulzimi. Absolutisht. Por se vllai marrësh fëmijët, është edhe një xhaxha tjetër që nuk u përmend sot, ëh? Sigurisht nuk kanë kërkuar kujdestarinë e fëmijëve. Thotë unë çfarë kam? Fëmijët të merren dhe të çohen në atë ambient, i bie të rikujtohen vazhdimisht me traumën që ata kanë kaluar dhe të ripërballen vazhdimisht me atë traumë shumë e dëmshme për këta fëmijë. Të paktën duhet të marrin kohën e tyre që të kalojnë. Janë tre fëmijë të tre moshave të ndryshme, mund të ndërhyjet në mënyrë terapeutike dhe sidomos djali që është në një moshë shumë të vogël dhe vajza që është në moshën shkollore mund të punojë shumë mirë që të arrijë me sukses diçka. Po me vajzën e madhe e cila ka parë gjithçka. Vajza e madhe kërkon. Sa ju i ka simptomat më të dukshme të traumës. I ka më të dukshme dhe e di që kanë qenë të dyja, po vajza më e madhe mund të punojë shumë mirë thotë. Psikologja thotë që me vajzën e dytë dhe me djalin e vogël mund të punohet shumë mirë. Mund të punohet shumë dhe mund të rehabilitohen shumë shpejt. Por vajza madhe, pse? Problemi është me vajzën e madhe, sepse në këtë moshë truri është formuar dhe është në moshë shkolle dhe mundohet që të krijojë hapësira për të formuar skema të tjera, jo për të marrë me vogëlsi. Do të thonë ato frikra që vajza ka teksa shkon në shkollë që mund të vi dikush nga familja e babait ta marrë me fort. Janë prezente gjatë gjithë kohës. Do jenë prezente. Janë prezente nëse nuk punohet. Dhe gjithashtu frika se vajza është në moshën 12 vjeçare, shumë duhet shpejt vjen adoleshenca dhe vjen një periudhë shumë delikate. Duhet kërkuar ndihmë e psikologjisë së shkollës sepse ne i kemi dhënë një ndihmë po largësia midis banesës së fëmijëve dhe psikologës tonë është larg. Un kam kërkuar bashkëpunimin e të gjithëve, të mësuesve, të psikologëve dhe të shokëve të klasës. Është shumë e rëndësishme. Nga rrëfimet e gjyshes kuptuam që ishte edhe për bullizmit dhe janë probleme të tjera që janë hapur. Megjithatë ne do bashkëpunojmë me psikologën në shkollës, edhe ju vet personalisht Paula mund të merreni me këtë rast për të shkuar psikologu tek familja dhe jo fëmijët tek psikologu. Ky është edhe momenti për cilin ne duhet të flasim edhe në emisionin tjetër, sepse zonja Roneta na premtoi që Fatosi dhe Dashamiri do jetë pjesë e këtij emisioni. Falenderoj Paulën, falenderoj avokatin, përpara se të falenderoj zonja Dallandyshe, ke diçka të fundit për t'i thënë të gjitha tyre nënave që mund parandalojnë masakrimin e vajzave të tyre? Dhunimin e vajzave të tyre? Mos i ndos kujt si i ka ndos të gotës time. S'kam që të temë. Si i ka ndos asaj, mos i ndos të kas një nënë. Me gjitha të ti do bësh efort, ja, se do rrisë është tre një prit. Fëmijët e mi, arin, sa të qaj e djali të qonë kovë dy gocat. Nën bëllë këta, nën bëllë ata. Së të vindë në marin. Si do masat na që është burim punë, ato gocë e madhe nuk flet. Unë shpresoj të realizohet edhe emisioni që ju dëshironi që së bashku me bashortin të jeni përballë dy kunetërve të Manjolës, por ti e dëgjove shpjegimin e avokatit, nuk ka shanse që familja Cuku të marrë kujdestarinë e fëmijëve. Pa, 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 dhëndri ime ka shtu. Të mbyllen hetime, të dënohet fajtori, do t'i bëjmë gjitha me radhë, të merret kujdestaria fëmijëve apo jo avokat, pastaj të dalim edhe tek trashëgimia e asaj banese që më sa duket ka qenë molla e sherrit. Faleminderit edhe ju mi që na keni ndjekur drejt për së drejti në ekranin e televizionit News 24 dhe jo vetëm, në live stream Balkan Web dhe në Radio News 24. Ndërkohë në kohë reale keni dërguar mesazhet dhe opinionet tuaja në rrjetet tona sociale, në Facebook dhe në Instagram. Aty gjeni të gjitha mënyrat tona të kontaktit për të na kontaktuar për denoncuar rastet tuaja. Ndërkohë, Agjencinë e Lajmeve Balkanweb e falenderoj, Gazeta Shqiptare Online dhe Print, Panorama Online për pasqyrimin që i bëjnë këtij emisioni ditë pas dite. Të gjithë ju miq që nuk mund të na ndiqni dot në këtë fashë orari, na ndiqni edhe me një tjetër opsion atë të kanalit ton zyrtar në YouTube, News 24 Albania, klikoni tek emisioni me zemër të hapur dhe aty gjeni të përditësuar çdo puntat të këtij emisioni. Bashndajemi këtu për të ritakuar në ditët në vijim. Deri atëherë, miru takofshim. Thank you.